Modelja e njohur shqiptare, Jori Dellit ishte një ndër ish banorët më të komentuara të edicionit të dytë të Big Brother VIP. Pas pjesëmarrjes në këtë reality show, ish banorja u mirëprit shumë mirë nga publiku shqiptar, ndërsa ajo vendosi që të jetojë në Shqipëri për një kohë të caktuar. E teksa është shumë aktive në rrjetet sociale, ajo shpesh herë ndan me fansat momente nga përditshmëria e saj. Vetëm disa ditë më parë Jori shkoi në Itali dhe mori të gjitha gjërat e saj që do t'i dueshin, ndërsa i solli në Shqipëri. Mirë po ditën e djeshme modelja postoi një video në Insta Story, ku ka treguar që po rregullon garderobën e saj. Megjithse ajo po tregonte se po sistemonte gjërat e saj në shtëpinë e re, ajo çfarë ra në sytë të publikut ishte bluza e fituesit të BBV-t Luiz Ejllit. Në një pjesë të videos duket qartë që afër saj ishte një grua e cila po e ndihmonte modelin të rregullonte rrobat e saj, ndërsa në një moment ajo mori bluzën e Luizit. Luiz ta mora, faleminderit. Prit një herë po ku janë tutat e tyre. Luiz të paktën ta bëj kostum, ajo jo. Tha gruaja që po ndihmonte Jorin, kujtoi se kostumin në fjalë Luizi ja kishte dhuruar Jorit teksa ajo ishte në shtëpinë e BBV, ndërsa mesa duket ajo e mban akoma dhuratën e tij. Dy ish banorët kishin një marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, teksa shpesh herë në rrjet qarkulluan lajme se ata po flirtojnë së bashku, ndonse këngëtari tashmë kishte gjetur dashurinë e jetës. Luizi u njohur dhe krijoi një romans brenda këtij spektakli me Kiara Titon, të cilën dyshja e kurorëzuan me martesë në natën finale të këtij reality show. Përbullë gjitha rrobat e jam këtu me Lorën që më ndihmon. Edhe sa mori vesh Lora që kjo ishte Luizit. Luiz, ta mora. Ciao, grazie. Ma mori. E mora. Po prit njerë, se mi që mora këtë, po ka dhe dhe tutat e këtyre, ku janë? Do dhe tutat. Po! Luiz, pak të ndape kostum, apo jo? Po, hajti gjejmë këtu ku janë. Thank you.